që nga kryeministri tek ministrat të gjithë deputetët e PS-s. Ta shok të atyre. Këta arbiten nga kjo të diskutosh këtë që prejnë burg bashk, kur ata kanë njur nga mjës dhe ndarë, kanë bërë zgjedhjet bashk, e kanë pasur si vlezër edhe si shok, ata nuk e kuptojnë të. Ne edhe sistemin e burgjeve sot e kemi një sistem, kemi një paraburgim, kurin kavalishenca e Durrësit, që është paraburgimi i atyre të preferuarve të kryeministrit, kemi dhe burgjet pasaj, kurin ata që si do kryeministri. Shumë nuk mund të flasim në një shtet, kjo nuk ekziston si shtet. Kjo ekziston si një pronë private e Edi Ramës. Dhe pronë private e Edi Ramës nuk mund të flasim për rregull. A duhet kishte një burg të nivelit lartë, që do jetë për zyrtarët e lartë, të cilët nesër do rehabilitohen, nesër mund të kthehen në një punë në një detyrë, ndoshta jo shtetërore, por përsëri të rëndësishme. Sigurisht që mund të kishte një burg të tillë, që ai kur të rehabilitohet, mos jetë pengë asnjë kriminali që ka njohur në burg dhe është bërë mik atje. Kur kthehet, kur shkon në një detyrë tjetër, në një, ose të marrë një pozicion tjetër. Por në një shtet që nuk që ka rregulla vetëm qefet e Edi Ramës, nuk mund ta diskutojmë të. Ne duhet të diskutojmë sot këtë pse vazhdon të jetë në burg ai. Dhe çfarë do ndodhë me këta që janë jashtë, që ka kërcënuar Rama të fusë në burg. Çfarë po ndodh sot parlament që ai kërcënoi sot Erdaotin do të fusë në burg, ministri brendshëm vet. Dori me ja bëri akuzën parlamentit, prokuror. Më tha ti do bëhet për zjarrën e qëllimshme të hedhur lëngje i tha. Ke hedhur lëngje të rrezikshme. Ministri i bën gjithë burgjet hotele vetëm të bëj këtë kërkesë që të jenë mirë atje. Të gjithë protestuesit vetëm me gjykata do mos zgjatmo. Të gjithë protestuesit e PD-s do futen në burg. Sepse ne jemi jetojmë në një shtet personal të një njeriu. Dhe ai cakton dënimin dhe ku do kryen dënimin. Vetëm tani ne po ja çojmë mendje që ai të i çojë edhe ca të tjerë atje, që ka shar kë, ose ta fusë Geronin që të rrim bashkë me Geronin atje. Se kështu prandaj mendoj që kjo është pjesë e një platforme, një shtet që funksionon. Ky është një funksion po. Një aneks. Mund të thoshim, kjo nuk bëhet, po duhet bërë kështu. Duhet ta mendonte vet ai që drejtoria e burgjeve, ministri i drejtësisë, që njerëzit me detyra të veçanta, me cilësi të veçanta, të mos jenë në burg me ata të me kriminalet ordinerë, me kriminalet e rrezikshëm të tjerë, por të shkojnë në një burg tjetër. Jo me kushte më të mira, por me hapësira që të rrinë në një vit. Shiko, vetëm diçka. Kërkesa është bërë në gjykatë lartë, sigurisht kërkesa është procedurale. Avokati ka